Nga viti në vit, ullet numri nxënësve në vendin tonë. Kjo dukurime e dukshme bëhet në komunat më të vogla të vendit. Në tre vitet e fundit, numri nxënësve të regjistruar në gjimnazin e Kërqovës varion plus minus 10 nxënës. Por, po ta llogaritësh për një periudhë 10 vjeçare, numri nxënësve të regjistruar në gjimnaz është përgjysmuar. Në shkollën e mesme komunale, drita të Kërqovës janë regjistruar 144 nxënës deri më tani, 35 në mjekësi, 92 në gjimnazin e përgjithshëm, 13 ekonomi dhe 4 në elektro. Drejtori i gjimnazit Festi Mahmeti thotë se siç mund të shihet edhe nga numrat, drejtimi më i kërkuar është drejtimi mjekësor, por ka interesim edhe për gjimnazin e përgjithshëm. Interesim më të madh si vjet në drejtimet profesionale, siç e cekët edhe ju, kemi pas në drejtimin e shëndetësisë. Këtë vit shkollor kemi teknik të farmacisë. Mirë po, interesim ka edhe në drejtimin e gjimnazit, ku thuaj se gjysma e nxënësve kanë konkuruar në drejtimin e gjimnazit. Edhe në shkollën e mesme komunale, Mirko Mileski në Gjuhën Maqedonase situata është e njëjtë. Nga viti në vit, po bie numri nxënësve. Ky gjimnaz ka 13 paralele, 3 në gjuhën turke dhe 10 në gjuhën maqedonase. Në këtë shkollë mësojnë edhe nxënësit e komunës së Pllasnicës dhe deri më tani janë regjistruar 142 nxënës. Edhe në këtë gjimnaz interesimi më i madh ka qenë në drejtimet profesionale si drejtimi mjekësisë, ekonomisë e të tjerë. Najgolem e za medicinska struka, medicinska sestra i od toj del i od gradot Kičevo. Sekoja godina brojot se zgolemuva na interes od naučenicite za vo medicinska struka. Imame interes golem za gimnazijsko obrazovanje, за економската струка и за електроструката, така се движиме со добри бројки. Шифрат и лартë përmendura janë nga afati i parë dhe i dytë i regjistrimit të cilat kanë përfunduar dje. Mbetet të shihet regjistrimi në afatin e tretë i cili do të jetë më 30 qershor.